Presidenti i Kosovës Josa Osmani është takuar me komandantin e KFOR-it Ozgan Ulutash, me të cilin ka diskutuar për hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë. Hapja urës si akt normalizimi e integrimi është në interes të të gjithë qytetarëve pa dallim etnie. Suksesi afatgjate i qëndrueshëm arrihet gjithnjë bashkë me aleat, tha Osmani pas takimit me Ulutash. Tre ditë më parë Osmani ka thënë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë kundër hapjes së urës së Ibrit në Mitrovicë, veçse ka theksuar se duhet koordinim me aleatët për këtë çështje, më që sipas saj Kosova nuk duhet të përdor taktika të njëjta si kur kundër Serbisë. A është në interes të Kosovës që ne të shohim konflikt mes ushtarit amerikan dhe policisë? Nuk besoj që ka shqiptar që pajtohet në këtë tokë me një gjë të tillë. Pra të sigurohemi që gjërat e tilla të mos ndodhin. Aleatët na kanë shpëtuar dhe urat kur të hapen, ato do të mbesin të hapura, theksoi Osmani para gazetarëve. Nëse ndaj mikut përdorim taktika të njëjta si kur kundër Serbisë, është e pafalshme, pasi miqt nuk na kanë kthyer shpinën në momente më të rënda. Mos të harrojmë 99-ën nuk është larg, secili nga ne kujtohet ku kemi qenë dhe ku jemi sot, shtoje para e shtetit. Tutje ajo ka potencuar se çështja e urës së Ibrit duhet të jetë sukses i përhershëm e jo i momentit, derisa ka shtuar se ura nuk është dashur të mbyllet kurrë dhe patjetër që duhet të hapet.